Krim kam bërë, por nuk jam kriminel. Vëllai Eglantina Bucit, motrën e bënë copa në Malin me Gropa, ne na quajmë familje horror. Shkëlzim Buçi, i cili akuzohet për vrasjen e motrës së tij Eglantina Bucit 8 vite më parë, mohon të jetë i përfshirë në këtë ngjarje. Ja çka thënë ai. Kush mendoni se fshihet pas vrasjes? Nëse unë jam i përfshirë në këtë mesele, në çdo lëvizje unë dua prezencën e medias. Ju lutem, ejani në seancat e mia. Unë dua vetëm drejtësi. Këtij zotërisë i kam thënë kaq gjë. Unë herët ta vonë, unë motrën time do ta gjej dhe personat që kanë vënë dorë mbi motrën time do ta paguajnë me jetën e tyre. Ai pretendon se është paguar për t'u lidhur me motrën. Babai ka dhënë dhe një unaz. Unë nuk di asnjë gjë për unazën. Motra nuk ka qëndruar me ne. Ai më thot mua që motrën tate duhet ta marr për nuse. I thash, "Dgjoj, mos u ngatro me motrën time." I kam thënë motrës time, "Qëndroi larg, prandaj lëre të jetoj ashtu si ajo do." Motra ime jetonte tek xhaxhaj, nuk jetonte tek ne dhe nuk e di se çka ka ndodhur. Nuk ka prind në botë. Çfarë do lloj përbindësi të jetë? Babai im mund të jetë në depresion, edhe një fije floku Eglantina Bucit nuk i është prekur. Prova do ta provojnë, do të dalë kush e ka trafikuar, kush i ka bleru naza, kush e ka strehuar në shtëpi publike e të tjerë. Po të ishte puna që ne donim ta bënim këtë gjë, unë nuk do ta kisha marr, nuk do kisha marr një shok për dëshmitar. Unë do t'i them vetëm një gjë, dëshmitari i drejtësisë le të bëhet edhe është e drejta e çdo qytetari, por do t'i them vetëm kaq. Zbardh të vërtetën ashtu si di ti. Thuaj të vërtetën, mos shkatroj një familje që nuk ka lidhje me këtë. Do ta dija përnder. Për mua mjafton të gjej personin e vërtet. Unë nuk kam asnjë kompleks për jetën time. Kam shpirtin e përvoluar. Motra ime ka vuajtur dhe pas vuajtjeve e kam vrar. Unë nuk kam asgjë kundër shokut, por i them që çfarëdo që të dish, ta nxjerrësh të gjithë ta marrin vesh të vërtetën. Mos i thë balt me që ne jemi në burg. Unë e kam bërë një gabim, por nuk do të thotë që jam kriminal, por kam besim te drejtësia që kjo çështje do të hetohet. Kam dhe një besim te gazetaria që ata do ta gjejnë. Nëse unë kam marrë pjesë në këto, zotëria në fjalë çdo gjë që di, i lutem t'i tregoj pa kompleks, thjesht të tregoj ashtu si e di. Me këtë person kurrë në jetë nuk kam qenë në Malin me Gropa. Po a keni pasur armë zjari? Kur, nuk di të përdor armë. Edhe krimi që kam bërë në 2017, atë që kanë nxjerr ekspertiza, thotë që unë nuk kam qenë në gjendje të gjuaj drejt. Unë nuk kam bërë ushtri, unë në jetën time nuk kam përdorur kur armë. Ekspertiza do të nxjerr gjëra të tilla. Kam besim që e vërteta e motrës time do të dalë në shesh. Ju lutem hetoni, investigoni. Ju lutem nxjerrni personat kushdo qoftë.